dërgon një letër Luizit nga Amerika. Ke një ëngjëllat lartë. Babi do t'ishte krenar për ty. Mos harro. Një natë plot emocione ka qenë ajo e mbrëmshmja në Big Brother VIP Albania. Një surprizë e madhe ka ardhur për dy konkurentët e shtëpisë, Luizin edhe Kiarën. Na ke bërë krenar, edhe pse babai i Kiarës ka takuar dhëndrin Luizin. E vetmja fjalë që ka thënë është se të kërkoj falje sa herë që të ka mërzitur Kiarën. Do ta dua aq sa e do ti dhe do ta respektoj, tha Luizi, ndërsa Jati e falenderoi që i ka qëndruar pranë. Ndërkohë Luizi mori një letër nga nëna e tij, e cila bëri që përveç këngëtarit, banorëve të gjithë televizionistët të shpërthenin në lot. Biri, të shoh çdo ditë, por ti e di që prej punës nuk të shoh në çdo moment. Me mendje jam me ty gjithmonë. Lumturohem kur të shoh mirë dhe shqetësohem ndonjëherë se më raku një nënë për të birin. Mos harro atë që të ka mësuar baba. Jeta nuk është vetëm një shëtitje në park. Prandaj, vlerëso dashurinë, respektin, moralin dhe shpirtin e sakrificës. Do të dalin shumë pengesa gjatë rrugës, kur mos mendon se je i vetëm, por me kokën lart ka përcej një nga një. Se sa më mungon biri im, është e kotë ta shkruaj dhe ti e di që nuk e shpreh dot në një letër. Më mungon të gjithëve, motrës, kunatit dhe trembesave. Gëzon pafund kur të shoh në çdo veprim tënd gjatë ditës. Sepse kthehem pas në kohë e më kujtohet Luizi im i vogël me fytyrë ëngjëllore. Për nënat, fëmijët janë gjithmonë të vegjël dhe kur janë 50 apo 60 vjeç. Je shumë e fat Luiz, në asnjë moment ti nuk je vetëm, ke një ëngjël lart që të mbron dhe është krenar për ty. Babi do të ishte aq i lumtur për ty birë, mbase edhe më shumë se unë. Do të më falësh nëse kam gabuar diku me këtë letër, pasi ti e di që nuk i pëlqej fjalët dhe as daljet në ekran, shkruan mamaja e Luizit në letër, ku ai ka shpërthyer në lotë.